4 herë 4. 4 herë 4. Jeep. Jeep. Monster. Çka pritet me 4 herë 4 tash për zgjedhjet e fundit pi Pejës, kallzon? Unë pres me u mobilizu krejt strukturat e aleancë, ata që kanë një dhem, ata që kanë dilema, ata që janë dalë në parti tjera që e kanë pa Më që s'ka rikthy, gjo, më rikthy edhe më mi bo një 30-40 mijë vota, po më vymë që tash. Ka aleancës a Bekës? Beks, veç Beks, aleanca 100 mijë shkon kësaj radhe. Po sa shkon Bek, sinqerisht, sa e menon që shkon këta të kuqtë? Të kuqt, e kanë më pas ramje. Nëse nuk kanë ramje Beka, hina me kusht në se po du apet me bëni muhabet me ty mas E sa i ki kushtin te që edhe në hupshat ta paguj? Po, Me çka? Jo, po du me kanë i drejt. Me kanë ide, o, po, u kry. Për në me? Kanë ramje, edhe veç edhe ti drekën ki me qitë. Jo, pa tjetër unë e qështë drekën, unë qështë se kam problemi shumë të drekën, kam me gjithë një alibi që me nejt me ty. He, u kry, Po, mos tani. kupton se- Jo me na rrim edhe për kafën. Ja, ja, Edhe unë i se- paguj, e që mos tani. Ja, se aty nuk kem shërben mua, Ha. a pe mam peka fjallën. Thu ka rami, Unë e stutna kur që se moj fjallën.